Më 13 janar të vitit 1913, vendimi i qeverisë dal pas shpalljes së pavarësisë për krijimin e forcave të rendit, policisë dhe gjendarmërisë, na dha këtë ditë të cilën të gjithë ne e festojmë si dita e krijimit të policisë së shtetit. Në këto 107 vite, rrugtimi i policisë së shtetit nuk ka qenë as pak i lehtë, por gjatë më shumë se një shekulli jetë shumë efektiv, kanë dhënë jetën në krye të detyrës. E në këtë përvjetor, mendimi im i parë shkon pikrisht për këta heronjë dhe familjet e tyre që sakrifikuan gjanë më të shtrejt për sigurinë tonë, jetën. Për këto vite, që për hirë të realitetit nuk janë pak, duhet të ndajmë në periullat të ndryshme. Ka patur një periull të vështirë, 25 vjeçare, kur policia e shtetit për institucion ishte jo aq shumë dhe jo në shërbim të njerëzve, por përdore si një armë represioni në duart i një sistemi diktatorial. E në jo pak raste, policia ishte një zgjatim politik i pushtetit dhe i sigurimit të shtetit. Sfida e fillim vitit të vitit 1990 ishte pikrisht pastrimi i policisë së shtetit nga element që ishin përfshirë në mbajtje në këmbë të diktaturës, përmes represionit ndaj njerëzve, kundërshtarëve të regjimit. Ka qenë dhe vijon të mbetet një proces shumë i rëndësishëm edhe jetik, që struktura e policisë së shtetit të jetë realisht jashtë çdo ndikimi që e lidh me të shkuarën e errët të vendit tonë. Edhe sot, policia e shtetit vazhdon të jetë përballë sfidave të rëndësishme për të sotmen dhe të nesërmen e saj. Pastrimi i rradhëve të saj nga elementë të inkriminuar, bashkëpunëtorëve të kriminalëve të rrugës dhe atyre me kollare, duhet të dalë një orë më parë nga rradhët e policisë së shtetit. Element që e kanë bazuar karrierën e tyre me mbështetje politike, duke u kthyer në vegla të pushtet mbajtësve të rradhës, duhet të dorëzojnë sa më parë vendin dhe t'u hapin rrugën atyre që meritojnë dhe që kanë vullnetin, dëshirën, nderin për t'i shërbyer. Edhe pse për i muaj po flitet për veting edhe në rradhët e policisë së shtetit, akoma nuk ka rezultate të prekshme të besueshme. Uroj që vetingu në policinë e shtetit të mos jetë nën shembullin selektiv të atij në sistemin e drejtësisë. Të nderuar efektiv të policisë së shtetit, personalisht e di se keni marrë përsipër një detyrë tepër të vështirë. Shpesh e kryeni duke u përballur me situata tepër të rrezikshme, ndoshta edhe pa logjistikën e duhur. Edhe trajtimi juaj financiar mendoj se ka nevojë të rishikohet, sidomos në sektorët ku rrezikshmëria, ngarkesa, stresi profesional janë në nivele tepër të ngjashta. Por për te të gjithave, deri në momentin që të gjithë ne ju keni marrë përsipër këtë detyrë, do të duhet ta realizoni me ndeshmëri, profesionalizëm, pa anësi dhe vetëm në zbatim të ligjit. Fati e deshi që policia e shtetit të asistohej nga ndërkombëtarët që me krijimin e saj, misioni holandez në vendin tonë në vitin 1913 dhe një kontribut të lavdërueshëm. Por edhe sot, misionet ndërkombëtare të vendeve mike, partnere, perëndimore në Shqipëri vazhdojnë të na mbështesin dhe meritojnë vetëse falënderime e respekt. Me mirënjohje për të gjithë kontributin që vazhdoni të jepni çdo ditë në krye të detyrës, ju uroj gëzuar ditëlindjen 107 vjetorin e themelimit të policisë së shtetit. Ju uroj suksese të gjithëve, me zemër, në të mirën e qytetit ton, vendit ton, Shqipërisë ton të përbashkët. Ju falenderoj dhe përzemërsisht ju uroj gjithçka të mirë në familjet tuaja në këtë fillim viti. Shpresoj që viti 2020 jetë një vit më i qetë, jo vetëm për forcat e policisë, por për të gjithë njerëzit. Faleminderit.